Ku gjithë ditën, thotë? Po aty kemi ne gjithë dhomë gjumit, kemi ne gjithë bëri e ktheu e Nuk e që gjithë ditën. Roja që të heshti. Zoti e pozicionu atje. Po e di sa ju pëlqen si është veshur për dasën? Zili, zili. E di njolli mrena shpirt e keni. Pse më kanë sjellë këto fustanet skandaloze? 1 + 1, 11. Ne kaq po e mbyll, e për ju që ende në kohë që keni misionin tim, ju them mission accomplished. Gimbo, është momenti të puthësh nusen. Paco, e! Puteni, paco! E! Paco! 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 Me një duar trokit. Në jetë, po ashtu si edhe në lojë, kalojmë shumë momente të vështira, por nuk ka privilegj më të madh se sa të përjetosh dashurinë. Selin, a premton ti përpara të gjithë shqiptarëve se do ta duash Gimbon në çdo sfidë, në të mirë, në të keq, brenda dhe jashtë Big Brother? Po. Gimbo, a premton ti përpara të gjithë shqiptarëve se do ta duash Selin në çdo sfidë, në të mirë, në të keq, brenda dhe jashtë shtëpisë së Big Brother? Më shumë se po. Nëse ka dikush diçka për të thënë, të flasi tani apo të hesht për gjithmonë. Diçka për të thënë, të flasi tani apo të hesht për gjithmonë. Po, stop, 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 stop. Rogerti, bing Rogerti. Respekte. Stop, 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 stop. Gati. Atëherë, atëherë. O krytar, o zotrim, fal, zotri, o zotrim, fal. Do vi atje, o zotri, a do më nigjosh? Ju lutem, kjo është e rëndësishme. Atëherë, me qenë se ne kemi kaluar disa ditë shumë jo të paqarta zakonisht bashkë, ne menduam se filluam një start shumë të ri, një fillim shumë të këndshëm. Dhe në fakt kryetari i bashkisë, qa do si e ka emrin ai, Mateo, fakt gaboj, sepse ju në të vërtet nuk i keni ndarë ndjenjat e njeriut me lojën. Dhe unë mendoj, dhe ju e treguat atë në këtë ftesë. Kjo ftesë që ju thatë, ju doni pozitivitet sepse jeni të ri, ju keni shkruar këtu me shumë urrejtje shporru Rogert sepse nuk sot për krah teje është një Ken Barbie i vërtet, që unë atë e quaj DJ Zuzuku që e ka shkatru Selini Nuku si Timbuktuku. Në fakt, o Selin, në qoftë se do të dëgjosh, dëgjoj këto fjalë. Loja jote po ishte në Rogert, I love you, man. Je budalla fare. Ja total, të ka Rogerti të truri tani funksionon si një Alba Pollozhani. Është i keq të domosdoshëm. Dhe kur mos harro, sepse ke filluar me Mirin dhe ke vazhduar me Gretën, me Shpërtim Lumin, Stenaldo dhe të shpresës tënde, DJ Kimbo. E këshilloj dhëndrin, DJ Kimbo. Të E këshilloj dhëndrin, DJ Kimbo. Të Më duket si skena e eksorcizmit. Përveç se urrejtjen asgjë, përveç se urrejtjes që kjo femër ka ndaj teje. Ti zotri, Ti je të kuluki, ti je të kuluk si boli. Ti je të kuluku jem, si aru si boli jem. A ty ta has zemrën të kuluku boli jem. Ose shumë nda pa ta pa të po kanë gjelosi. Ti edhe qofshi gjithmonë të lumtur, ashtu siç e keni zemrën, ju plotësofshin të gjitha dëshirat. Amen. Ju dua shumë, jeni më të my forever lucky love. Mashallah, mos i pa për syni keq. Unë e dua Gretën, si pike ka vajse, mashallah, mos ju kap kurrë syni keq.